إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد Është, më thënë, mësimi i fundit në librin Keshfu Shubuhat të autorit Shekhul Islam Muhammed ibn Abdul Wahhab, rahimahullah, me komentimin Shekh Salih ibn Fauzan al-Fauzan, hafidhahullahu ta'ala. Kemi arrit dërit e fjallët ku thot autori rahimahullah, wal nakhdimil kalama, insha Allahu ta'ala, bi mes'alatin azimatin muhimmatin gjidda, dhe më thënë, po e përfundojmë fjalin, këto fjalë të thot, me lejen e Allahut, me një çështje madhështore dhe shumë të rëndësishme. Tufhamu mimma taqaddam. Do të thënë e cila kuptohet nga kjo që u tha deri tash. Mirë po thot nufridu laha al-kalama li'idhami sha'niha wa likathrati al-ghalat fiha. Do të mirë po e veçojmë fjalën për këtë çështje, për këtë meselë. Sepse ka pesh shumë të madhe, e ka pozitën e rëndësishme dhe bëhen shumë gabime në këtë çështje. Cila është ajo çështje? Thot, fenequl, do të them themi, la khilafa an at-tauhid la budda an yakuna bil qalbi wal lisan wal amal. Do të them nuk ka dyshim se tauhidi duhet të zbatohet me zemër, me fjalë, me gojë, do të thon, edhe me vepër. Fa in ikhtalla shay'un min hadha lam yakun ar-rajul muslima. Do të thon, nëse mungon njëna prej këtyre, atëherë njeriu nuk është musliman. Atëherë thot fa in arafa at-tauhida wa lam ya'mal bihi fa huwa kafir, mu'anid. Do të thon, nëse e njeh tauhidin, edhe nuk punon sipas tij, atëherë ai është kafir. Kundërshtar, dhe më thënë, inatëci, pra këmgullës në kufrin e ti, edhe pse e di të uhidin, nuk punon si pas të uhidit, po punon me të kundërtën e të uhidit. I të tili janë konë, thotë ke Firaun, vë iblis, vë amthalihima. Dhe më thënë, të tili janë Faraoni, iblisi edhe të njëshëm me ta. Dhe më thënë, këta që e kanë ditë të uhidin, e kanë njoftë, edhe e kanë ditë të vërtetën të ardhur prej Allahut, mirë po prej inatit edhe kokëfortësis nuk e kanë pranu. Thot, atëherë këtu gabojnë shumë njerës. Se ka njerës që thonë, kjo është e vërtetë, ne e kuptojmë të uhidin, edhe dëshmojmë se kjo është e vërteta, mirë po nuk mujmë me vepru, dhe më thonë, sepse thonë të njerëzit në vendin tonë, nuk kalon askush përveç ati që pajtohet me ta, më thënë, në qështje që ka i kam, pra në shirkun që e bajnë. Edhe arsyetimet në gjashme. Thëtë autori Rahimullad, më thënë, mirë për ky i shkret, nuk e di se shumica e prizve të kufrit, imamve të kufrit, e njohin të vërtetën, por atë të vërtet e kanë lënë vetëm për ndë një arsyje, ndë një justifikim që e kanë pasë, siç ka thënë Allahu i lartësuam, ishtarau bi ayati llahi thamanan qalila. Do thot, ata i shitën fjalët e Allahut, do të thon ose blen me fjalët e Allahut, me ajetet e Allahut, blen do të thon vlerë shumë të vogël, pra çështje e parëndësishme të dunjas. Wa ghayru dhalika min al-ayat, do të thon edhe ajetet të tjera me këtë kuptim. Siç është për shembull fjala e Allahut, ja'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, do të thonë se ata e njohin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Këtu flet për jehudit, e njohin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe e njohin se ajo që e ka sjell ai është e vërtet, siç i njohin fëmijët e tyre. Do të thonë e dinë të vërtetën, mirëpo pse janë kon kafira, sepse nuk kanë punuar sipas asaj të vërtetë. Kjo është një një loj. Pastaj thot autori, rahimahullah, fe in amila bit të uhid, amelen dhahira,
وَهُوَ لَا يَفْهَمُهُ وَلَا يَعْتَقِدُهُ بِقَلْبِهِ فَهُوَ مُنَافِقُ. Kurse nëse vepron si pas të uhidit, në atë që është edukshme, mirë pa i vetë nuk e kupton, edhe nuk e beson të uhidin, se është e vërtet, atëhere aja është munafik. Dëmë thënë që është me i keqë se kafiri i qartë. Si ka thonë Allah s.a. Tala, innel munafikin e fit dërkil esfelimin e nërë, dëmë thënë munafikët janë në shkallën më të ullët, më të postme të gjehenemit. Edhe thotë, kjo është çështje e madhe edhe e gjatë, të cilën mund të kuptosh nëse i dëgjon fjalët e njerëzve. Dëmë thënë, ishe se ka njerëz që njohin vërtetën, mirë pa nuk punojnë si pas asaj, përshkak se friksohen, mos t'ju humbet ndë një çështje dunjas, ose ndë një pozitë, ose e lëmë të vërtetën, dëmë thënë, për t'ja bo qefin dikujt, e kështu me radhë. Gjithashtu ka njerëz të cilët ishe se në ato veprat e dukshme, dëmë thënë, punojnë si pas të uhitit, mirë po nëse i analizon, dëmë thënë, ata në brendësi nuk e besojnë të uhitin. Edhe nëse e pytë, dëmë thënë, se çka beson, ose nuk e beson atë të vërtetën, ose nuk e njetë të vërtetën, nuk e di, dëmë thënë, se çka është të uhit edhe shirkë. Thotë komentuesi, Sheikh Salih al-Fauzan, hafidhahullah, dëmë thënë se këtë liber, liber të vogël, autori rahimahullah, e ka përfundu me këtë qështje të rëndësishme, që duhet pa tjetër të kuptohet, se të kuptohet, dëmë thënë, kjo qështje dhe qka lidhet me ta. Se kur ta kuptoj njeri ju këtë qështje, atëhere i kupton gabimet e njerëzve në akide. Cila është ajo çështje? Do të thonë se tauhidi duhet të plotësohet me fjalë, me vepër edhe me besim. Do të thonë patjetër këto tri çështje të mblidhen edhe të zbatohen. Nëse i ka njeriu të trija këto çështje, atëherë është bën muwahhid, do të thonë njeri me tauhid, edhe është bën mu'min besimtar në Allahun dhe të dërguarin e tij. Por nëse i mungon njëna për këtyne tri shtyllave, atëherë nuk është as muwahhid, as mu'min. Do të thënë nuk është besimtar dhe nuk është njeri i tauhidit. Kurse njerëzit në këtë aspekt, do të thënë janë disa lloje. Lloji i parë thot ai që beson me zemër në tauhid, edhe e di se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut, dëmë thënë e di kuptimin e fjales la ilaha illallah, e di se adhurimi i kujtë qoftë tjetër përveç Allahut është batil, është i kotë, dhe nuk duhet të ndodhë, mirë po, nuk punon si pas kësaj diturie dhe si pas kësaj bindje që e ka, me gjymëtyrët e ti, edhe nuk e përkra këtë dituri, dëmë thënë, me gojen e ti. Këtë ose e banë, dëmë thënë, për dë një qështje të dunjas, ose dë një arsujet në gjashme, edhe njeriu i këtil është kafir, nuk ka dyshim. Dëmë thënë, të atil kanë qenë kafirët më të mëdhenjë të historisë, sikur faraoni, i cili me zemër ka besu të uhidin. Mirë po, dëmë thënë, edhe ka besu se atë që e ka sjellë Musaj a.s. është hak, mirë po nuk ka punu si pas asaj që e ka dit, edhe e ka shfaq të kundërtën dhe e ka mohu, dëmë thënë, të vërtetën për shkak të mendje madhësis edhe inatit e kështu me radhë. Si që ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala, wa jahadu biha, wa stejqanatha enfusuhum dhulmen wa uluwa. Dë thëtë, ata i mohun këto fjallë, dëmë thënë fjallë të Musajt a.s. Kurse në vetë vete kanë qenë të bindur se janë të vërteta, për i kanë mohu me padrejtësi dhe me mendje madhësi. Fëndhur kefe kane aqibetul mufsidin, atëherë shiko se si e kishin përfundimin ata keqëbërësit. Edhe Musa alayhi salatu vesselam ka thënë, dhe më thënë si që thotë Allahu në Kur'an, lëkad alim të ma enzela ha ulai illa rabbu semawati wal ardi basair. Dhe më thënë i ka thënë faraonit, ti e di se këto
argumente nuk i ka zbrit askus tjetër përveç se Zoti i qiejve dhe i tokës. Do të thënë kjo është argument se këto dy, do të thënë edhe ajete të ngjashme, janë argumente se faraoni pra e ka ditë se këtë që e ka sjell Musa alayhi salatu vesselam ka qenë shpallje prej Allahut dhe se ajo është e vërteta dhe se ajo të cilën i thret ai njerëzit është batil, mirë po, për shkak të mendje madhësisë dhe arogancës edhe shtypjes njerëzve në tokë që e ka bë, ai nuk ka dashur me pranu këtë të vërtetë, domethënë në veprat e dukshme. Gjithashtu edhe për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ka thënë Allahu laqad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun. Domethënë ne e dim se ty të shqetëson ose të brengos ajo që thon ata, domethënë fjalët e aty në fjalët e mushrikëve e kanë brengos shumë edhe e kanë pikëllu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Edhe Allahu thot ne e dim se ty të pikëllojnë fjalët e tyre, fa innahum la yukadhibunak. Thot Allahu mirë pa ata nuk të përgjenjështrojnë ty. Domethënë nuk mendojnë se ti je gënjeshtar. Din se ajo që e thuti është e vërtet. Walakin adh-dhalimin bi ayatillahi yajhadun. Mirë po, të pa drejtit, ose mizorët, i mohojnë argumentet e Allahut. Më thënë, i mohojnë me fjale dhe me vepra, kurse në realitet i besojnë edhe i dinë se janë të vërteta. Dhe më thënë, kjo ajet të regonë se mosbesimtarët e kurejshve e kanë besu për nga merin sallallahu alaihi wasallam. Dhe më thënë, e ka ditë se ajo që e thotë ajo është të vërtetë. Mirë po, i kanë mohu në veprat e jashtme, të më thënë, me vepra edhe me goj, i kanë mohu atë që e ka thonë për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu, si që ka përmen autori, rahimehullah, ajetin, për në lidhje me qifutët, me jahudit, thot Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an, alladhina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Do të thonë ata të cilëve u kemi dhënë librin, pra bëhet fjalë për jehudit në Medinë, e njohin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam siç i njohin djemtë e tyre. Do thotë se i njohin me zemër se atë që e thot ai është e vërtetë. Si e njohin, do të thonë djalin e vet, çka flet edhe e dinë se është djali vet e kështu me radhë dhe edhe për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam e kam ditë se është i dërgumi Allahut, mirë po, në pamjen e jashtë me janë shfaq me mohim edhe me kundërshtim të asaj që e ka sjell, edhe janë shfaq se nuk e besojnë atë që e ka sjell për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu, edhe shumë prej adhuruesve të varrëve në ditët tona, e din se ata të cilët flasin për tauhidin. Dhe më thënë, e din se atë që e themi ne, se duhet të adhurohet vetëm Allahu, pra e din se ajo është e vërteta. Edhe e din se kështu thot Allahu në Kuran, edhe kështu ka urdhru për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Dhe më thënë, kur t'ju bijen argumentet, është fjala. Mirë po, disa për aty në thonë, une e di se kjo që ka po thuti është e vërtet, mirë po nuk ka mundësi ti kundrështoj këtë gjematin, ti kundrështoj njerëzit në vendin tonë, në vendin tonë ka ignorancë, nuk kuptojnë, dhe më thënë duhet me obo qefin e kështu me radhë, dhe thotë arsyet njajta edhe justifikimet njajta, sikur që i kanë sjellë, dhe thotë edhe kafirët e më parëshëm. Edhe kur t'ja folësh të vërtetën, edhe kur ju thu se kjo është kufër, edhe ku si ban këto vepra është kafir, atëherë të shpallin me lloj etiketime kështu me radhë. Lloji i dytë i njerëzve në lidhje me tauhidin, do të thënë ata që nuk e zbatojnë si duhen, janë ata njerëz që në pamjen e jashtme pajtohen me tauhid, edhe e praktikojnë, do të thënë, edhe thonë se kjo është e vërteta, mirë po në zemër nuk i besojnë. Edhe ose nuk e kuptojnë, nuk e dinë fare se çka është tauhidi. Do të thënë, edhe pse falen edhe agjirojnë bashkë me muslimant, mirë po në zemër nuk e pranon tauhidin.
edhe beson se këto janë vetëm muhabetet kota e kështu me radhë, ai gjithashtu, pra e ka lënë njënën pi shtyllave, thamë, do thotë se duhet për të zbatu të uhidi, duhet t'i ketë të tre shtyllat, pra të besoj me zemër edhe ta thotat me gojë, ta deklaroj edhe ta veproj me vepër. Mirë po, dhe më thanë ata e thonë me gojë edhe e bajnë me vepra, po me zemër nuk e besoj. Ata janë njësoj, dhe më thanë ata janë munafikë. E për munafikët, të cilët kanë qenë edhe në kone për nga merit sallallahu alaihi wasallam, ka thonë Allahu, idha gjaë e kel munafikune, kalu neshhedu, inneke le Rasulullah. Dhe më thënë, dvinë munafikët edhe thonë, ne dëshmojmë se ti e i dërguri Allahut. Wallahu ja'lemu inneke le Rasuluh, dhe Allahu e di se ti e i dërguri ti, wallahu jeshhedu inne le munafikine le kadhibun, dhe më thënë, edhe Allahu dëshmonë se munafikët janë gjenjeshtarë. Dhe thëtë ata gjenjen. Pra ka mundësi njeriu të thotë të vërtetën, mirë po tjetë gjenjeshtar me atë fjallë. Si ka mundësi? Më thënë edhe nëse e thotë një fjallë që ka është hak, pa i nuk e beson atë, e thotë për diçka tjetër, dhe më thënë se a i në realitet gjenjen, se nuk e thotë atë që me ndonë. Thotë, itë të khadhu e imene hum gjunne, më thënë ata i kanë bë betimet e ty në si mburoj, dhe më thënë për më mbrojt prej që më stimarin vesh njerëzit. Pra më nafikët betohen, kur e thonë të vërtetën, vallahi kjo është e vërtet, vallahi kështu, vallahi ashtu, mirë për në realitet, ata janë gjenjeshtar. Dëmë thënë njerëzit në lidhje me të uhidin janë tri pjesë. Pjesa e parë, pra këto janë fjalët e Sheikh Fauzanit, hafidhahullah. Thëtë el qismul ewel, pra pjesa e parë, është ai që e di dhe i beson të uhidit, më thënë e kupton, e di edhe e beson me zemër, kurse e kundrështon në pamjen e jashtme, dhe më thënë e kundrështon me fjale dhe me vejpër, edhe mohon. Pjesa e dytë e njerëzve, dhe më thënë ata që e thojnë të uhidin, edhe ndoshta edhe veprojnë në pamjen e jashtme, mirë po e mohojnë dhe e kundrështojnë me zemër. Këta janë munafikë. Pra këta janë dy lloje të kufarve. Një kufar të dukshëm, mos besimtar, dhe më thonë që quen edhe ata që janë munafik, që shfaqen si musliman, kurse në zemër nuk kanë besim. Edhe pjesa e tretë, ata që e besojnë me zemër, edhe veprojnë me vepra të dukshme edhe të padukshme, dhe më thonë të mrençme edhe të jashtme. Pra vepra si që janë namazi, agjerimi e kështu me radhë, vepra të dukshme ose të jashtme, edhe vepra si që janë mbështetja në Allahun, shpresa në Allahun, frika prej Allahut e kështu me radhë, që janë vepra të mrençme ose vepra të zemrës. Dy llojet e para të njerëzve janë mos besimtar, edhe janë të shkatrum, dhe më thanë i pret dënimi për herëshëm në ahiret, kurse lloji i tretë janë besimtartë. Pastaj thot autori rahimahullah, walakin alejke bi fahmi ajetejni min kitabillah, dhe më thanë, duhet ti kuptosh dy ajete prej librit Allahut. Ajeti parë, thot ajo që është përmend, dhe më thanë, që kemi përmend një ajet ma heret, është ajeti ku thot Allahu, la ta'te dhiru, kad kefertum ba'de imanikum, dhe më thanë, mësu arsjetoni, ju bat kufër pasi që ishit besimtarë. Pra thot nëse e kupton se disa sahabe të cilët kanë luftu kunder romakve me pejgamberin sallallahu alejhi wasallam kanë bë kufër, do të thënë, pra masi ka qenë gjendja këtyre, janë kthyr prej luftës kunder romakve bashkë me pejgamberin sallallahu alejhi wasallam, mirë po kanë bë kufër për një fjalë që e kanë thënë në formë të shakas, do të thënë edhe hajgares, pra si thonë. Atëherë, e kupton se ai njeri që thot fjalë të kufrit, duke u frikësu, pra që mos t'i mungoj diçka prej pasurisë ose prej dunjas, ose prej pozitës, atëherë ai është edhe ma keq se ai që ka bërë vetëm në formë shakaje.
Pra, nëse Allahu i ka quajtë mosbesimtar, ata që vetëm kanë folë një fjalë për të bërë shaka, atëherë si do të thuhet për ata njerëz të cilët thojnë fjalë të kufrit për t'ja bërë qefin dikujt, ose për me mbrojt pasurin ose pozitën e vetë kështu me radhë. Ajeti tjetër është fjala e Allahut lartësuar: Men kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alayhim ghadabun min Allahi wa lahum 'adhabun 'azim. Do të thon ata të cilët bëjnë kufër, do të thon e mohojnë Allahun pasi kanë besuar me përjashtim të atyre që janë të detyruar kurse zemrën e kanë plot me iman, por ata që e hapin zemrën për kufrin, atyre, të më thënë, ju takon hidrimi Allahut dhe do të kenë dënim të madhë. Dhalike bi ennehum istahabbul hajatet dunja alel akhira. Të më thënë, kjo për shkak se ata i dhanë për parësi edhe pëlqyn jetën e kësaj dunjaje më shumë se sa jetën e akhiretit. Do thot Allahu nuk e ka arsyetu askënd për njerëzve që e thojnë kufrin, përveç ati që është i detyrum. Por, do më thënë është i detyrum të thot fjallë të kufri, i me dhun, pra është fjalla, i kra, do thot që është i dhunum të thoje diçka. Por që e ka zemrën plot me iman, do më thënë zemrë nuk ka ndryshu, por e thot një fjallë përshka këtë dhunës, do më thënë përshka, ose të reziku të jetës e kështu me radhë. Kurse të tjerët, thot, janë bë kufar, pasi kanë qenë besimtar, pa marë parasysh, a e ka thonë atë fjalë prej frikës, apo e ka thonë për t'ja bërë qefin dikujt, apo e ka thonë pse ka dashtë, dëmë thënë, mos të përzinjet për venit vetë, dëmë thënë, nëse i ndodhë dikujt që i thuet, nëse nuk bënë shirkë me ne vetë, për jashtojnë për këti veni, për këti fshati, për këti qiteti, ose të largojmë për familje se kështu me radhë, ose të marim pasurin, dhe më thënë nëse i banë këto prej kësaj frike, Allahu dhe më thënë nuk e ka justifiku atë njeri. Gjithashtu edhe ai që e banë në form të shakas, ose dhe më thënë përshka që të njajshme, të gjithë këta nuk janë të justifikum edhe logaritën për kufar, përveç ati që është i detyrum me dhun. Edhe këtë, dhe më thënë, argumenton, thëtë autori Rahimullah, këtë qështje e argumenton ajeti në dy aspekte. Aspekti i parë se ka thënë, illa men ukri, përveç ati që është i detyrum me dhun. Dhe Allahu pra ka bë përjashtim prej këtë kësaj vetëm për atë që është të detyrum me dhun. Edhe kuptohet se, thot autori, kuptohet se njeriu nuk ka mundësi të dhunohet të ndryshoj atë shka ka në zemër. Ka mundësi të më thënë që dikush detyroje me dhun, me thënë një fjallë ose me bëhë një vepër, kurse atë shka ka në zemër nuk mundët me ndryshu me dhun, të më thënë. Edhe aspekti dytë, thot, të më thënë ajeti tjetër në vazhdim që ka thënë, dhali kebi ennehum, istahabbu al-hayata ad-dunya 'ala al-akhirah. Do të thonë këtë kanë bërë sepse aty ne ju ka pëlqyer jeta e dunjas më shumë se sa ahireti. Do thot prandaj ka tregu Allahu subhanahu wa ta'ala se ky dënim që ju vjen aty ne edhe ky kufër në të cilin kanë ra është për shkak se do të thonë nuk ka qenë për shkak se kanë pas besim të kufrit, ose pse kanë pas ignorancë, ose pse e kanë urry fen, ose pse e kanë dashur kufrin më shumë, por për shkak se e kanë dashur dunjan, do të thonë për hir dunjas, kanë bërë kufër edhe i kanë dhënë përparësi dunjas përpara fes. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam walhamdulillahi rabbil alamin. Do të thonë këto janë fjalët e fundit të autorit, Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab. Wa sallallahu ala Muhammedin wa alihi wa sahbihi e gjmein. Dhe më thënë me ka që ka përfundu autori Rahimahullah. Dhe më thënë në këtë fragmentin e fundit, isqaron këto dy ajete që me kuptu se
se njeriu ka mundësi me ra në kufër edhe pasi tjetë besimtar, dhe më thënë kjo një qështje që u sëqaru edhe në derset e mahershme, edhe, dhe më thënë, duke tregu me këta jetë për ata që janë talë me pejgamberin sallallahu alejhi wasallam, ku ka thënë Allahu, wala in sa'altahum la yaquluna innama kunna nakhudu wa nal'ab. Dhe më thënë, nëse i pyetë, ata do thonë, ne vetëm u tallëm edhe bënim shaka. Thot, kul e billahi wa ajatihi wa rasulihi kuntum të stahziun, dhe më thana me Allahun, me argumentet e ti, me ajetet e ti, dhe me të dërguarin e ti ju talëni, la ta të dhiru, kad kefartum ba'de imanikum, dhe më thana, mësu arsvetoni se ju jeni bë kufar pasi që keni qenë besimtar. Dhe më thana, kjo të regon se edhe njeriu në formë të talljes, nëse e thot një fjalë të kufrit, bëhet kafir. Atëherë si thuhet për atë njeri që, sikur që ka tham, për një qëllim dunjas, ose për t'ja bëhë që e findikujt, i thot fjalë të kufrit, atëherë s'ka dyshim se kufrit i është edhe maj qartë edhe maj madhë. Edhe në jetin tjetër, pra Allahu ka të regu se ai që detyrohet, du më thënë, dini rastin e, për cilin rast ka zbrit ky ajet, për ndodhin e Ammar ibn Yasir, radhiallahu anhuma, i cili ka kalu pra një grupi mushrikve, edhe i kanë dëgju duke e shah pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Edhe atëherë, ai i ka qërtu, du më thënë, i ka mohu ato fjalë që i kanë thonë ata, dhe ata e kanë marrë dhe kanë fillu me re, deri sa e kanë detyru që edhe aj me sha pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe aj e ka bënë këta përshka këtë, dhe më thënë, përshka këtë rahjes së shumët, pra ka qeni detyru. Atëherë, pasi ka ndodhë kjo, ka shku të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me ka pytë edhe ka zbrit kjo ajet, dhe më thënë aj që është i detyru, kur zemrën e ka plot me iman. E ka pyet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam si ishte zemra jote në atë moment, më thënë kur mshave mu, ka thënë plot me iman, dhe më thënë nuk kisha dyshim në zemër, mirë po pi rahjes e prej që teku të kështu me radhë. Edhe ky rast, me këtë rast, më thënë, duhet me ditë se çka do të thotë. Edhe kuptimin e drejt të këti rasti edhe këti ajeti e ka tregu imam Ahmed ibn Hanbel, rahimahullah, të cilit i kanë shku djetarë të mdoj, ju kanë justifiku pëse kanë thonë se Kurani është i krijum, kanë thonë se ne ishim detyrum, edhe i kanë thonë, edhe ai nuk ja ka pranu këta, asë nuk ja ka këthy selamin, edhe nuk ja ka shiku, ja ka këthy ftyrën ka tjetër anë, edhe i ka thonë, o imam, po rasti i Ammarit, të më thonë, a nuk është argument për neve, se edhe Ammari ka folë një fjalë pëse ka qeni detyrum. Edhe Imam Ahmedi nuk i është përgjigj. Kur ka dalë jashtë, atëherë e ka thënë, e ka përsërit rasti Ammarit, rasti Ammarit. Ka thënë, Ammarin e kanë ra, e kanë rahur. Kurse juve vetëm ju kanë thënë se do t'ju rahin, edhe ju me njerë e keni pranu fjallën e tyne. Do thëtë, nuk është arsyje për kufër frika se do të ndodhe diçka. Do më thënë, ose frika se do të humbet dunjaja, e kështu me radhë, dhe më thënë, sigur s'ka i përmendi autori Rahimehullah, dhe më thënë, të gjithë këta janë hinë në këtë ajetin vijues, që ka thënë, dhalike bi ennehum istahabbu l'hajatet dunja ale l'akhira, dhe më thënë, ata pse u bën kufar, pse u bën qafira, sepse ju pëlqej jetë e dunjas ma shumë se akhireti. Dhe më thënë, kur frigohen se do t'i humbe pasuria, do të mbetet, do thëtë, me ato dyshimet e shumëta, se do të mbetet kështu, do të bëhet ashtu. Edhe e ban kufrin edhe e pranon, dhe më thënë, fjallën e kufrit, edhe kjo, nuk, a njeri u i tilë nuk është i arsjetum. Përveç ati i cili është i nën dhunë, nën presion të dhunës, dhe më thënë, atë Allahu e ka justifiku. Ata të cilët e bojnë kufrin, ka thënë Shekh Rozani, hafidhahullah, nuk ka, dhe më thënë, është pa tjetër në njënën prej këtyre 5 gjendjeve. Gjendja e parë, ta besoj me zemër, dhe më thënë, kufrin. Kjo s'ka dyshim se është kafir, nëse beson se
shirk. Dhe më thënë nëse beson dikant tjetër përveç Allahot, ose kështu me radhë. Dhe më thënë nëse beson me zemër në kufër, s'ka dyshim se është kafir. Gjendja dytë, thotë nëse nuk i beson me zemër, dhe nuk është i detyrum me dhunë, për këtë e banë për shkak të dëshirave dunjas, ose për t'ja bërë qefin dikujt, kështu me radhë, edhe kjo është kafir me tekst të Kuranit, se ka thanë, dhali ke bjenë në hum, istahabbu l'hajatë të dunja alel akhira, dhe më thanë se ata e pëlqyjnë jetën e dunjas ma shumë se akhiretin. Pozit, se thamë gjendja e tretë, është aj që e banë kufrin ose shirkun, që t'jetë në pajtim me familjen e ti, ose du më thënë t'jetë në pajtim me njerëzit që e rëthojnë, edhe pse aj nuk e do dhe nuk e beson me zemër. Por e banë këta, du më thënë pse e do vendin e ti, pasurin e ti, familjen e ti e kështu me radhë. Gjendja e katërt, është aj i cili banë, alikum sra, i cili banë kufër me talje. Dhe më thënë talët me diçka prej fejs, ose e thot një fjal të kufrit në form të taljes, a i gjithashtu del në kufr. Edhe gjendja e pes, thot, që tjet i detyrum me dhun, dhe më thënë ta thot kufrin në presion të dhunës, kur zemrën e ka të plot me iman, dhe më thënë nuk ka dyshim zemrë, atëherë ai është i lehtësuar dhe është i arsyetuar tek Allahu, do të thonë për ta heqë dhunën e cila i ka ardhur mbi kokë. Kurse katër gjendjet e para, do të thonë ata njerëz që e bojnë natë gjendje kufrin ose e thonë fjalën e kufrit ose veprën e kufrit, atëherë do të thonë ata janë kufar, siç kanë treguar qartë ajetet. Do të thonë edhe këtu e ka përmend autori një regull madhështor, si që sqarum, se kur ka thanë, dihet se njeriu nuk ka mundësi të detyrohet me dhunë për të ndryshuat që e ka në zemër, por detyrohet vetëm për vepër të dukshme ose fjalë që dëgjohet. Kurse ajo që është besim i zemrës, nuk ka mundësi dikush me dhunë me ndryshu, askujt. Edhe prandaj nëse njeriu ndryshon atë qëka ka në zemër, për frikës e kështu me radhë, gjithashtu nuk është i justifikum. Por për veprat e dukshme, për shkak të presionit dhunës, ai është i arsyetum. Wallahu a'lem, wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammed, dhe vetëm Allahun e falenderojmë, që na mundësoj të përfundojmë edhe këtë libër, dhe i kërkojmë sukses Allahut për kuptim të drejt fes, dhe mësim, dhe më thënë të dituris të dobishme, وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين